Kable heremike, para se të plakish. E kush ja din vlerën rinis, ai që është plak, i riu nuk ja din. Nga se çdo gjë sendi kur e posedojnë e anashkalojnë. Mirësinë e asaj, dobinë e asaj, vlerën e asaj e harrojnë. E kur plaket njeriu mande te isha edhe një herë i ri. Omeri radiallahu anhu thoshte: Ja lejteni jaudu shababu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mushib. Sikur të më kthehet rinia një ditë e t'i tregoj çka më ka bo pleqnia. Por ka ikur. Sehateke kable mardi. Shfrytëzoje shëndetin para se të sëmuresh. Firageke kable shugli. Shfrytëzoje kohën e lirë. Kohën e lirë shfrytëzoje. Mos e qoh huq, mos e qoh kot. Pastaj maluke kable fakri. Shfrytëzoje pasurinë që ke, se një ditë edhe ajo mund të ikë, dhe e fundit haja teke kable me matë. Shfrytëzoje jetën para se të vinë vdekja. Pra këto janë 5 mirësi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na porosit që t'i shfrytëzojmë sa i kemi e të mos pendohemi kur nuk do t'i kemi, po dhe dim se i kemi shfrytëzuar. Kur jemi te rinia dhe koha, vëllezër të dashur, që janë shumë të çmuara, Allahu dhul xhelal për kohën është betuar në Kur'an. Wal asri, betohem në kohën. Muslimanët e parë, në sajet të kësaj porosie kuranore, që Allahu dhul xhelal na jep shenjë se koha shumë e shtrenjtë dhe shumë e shenjtë, muslimanët e parë e kanë prodhuar orë. Ora, sa orë dhe sa lloje të orëve ekzistojnë sot në botë, numër 1, orën e parë e kanë prodhuar muslimanët. Madje që në kohën e Harun al-Rashidit ja kanë dërguar mbretit të Bizantis, ku Bizantia dhe Persia kanë qenë dy superfuqi të atëhershme, muslimanët e kanë prodhuar orën për herë të parë dhe kur ka dërguar një delegacion Harun al-Rashidi tek mbreti Bizantis, ja ka dërguar dhurat një orë. Edhe pasi janë larguar delegacioni musliman, ato krye, qeveria të themi, e kanë shpaluar ata dhe e kanë pa, e qka është kjo? Se kanë ditë, s'ka mund të kuptojnë, janë habitur. Mirë po njoni ti se dënë ma i menquri, tha unë e ti. Tha në hënë, qëfar mund tjese? Tha është magji. Tha kjo mund tjese vetëm magji. Vëzër të dashë, rini e dashë. Kur muslimat janë marrë me prodhim, me teknologji, ata janë marrë me magji. Tash, ata meren me teknologji, muslimat meren me magji. Janë ndëruar pozicionet. Pra largimi nga porosit islame, nga porosit kuranore, pejgamberike, qonë në mbrapa mbeturi. Andaj, muslimat, në sajet të një ajeti kuranor, kanë themeluar universitetet. Subhanallah. Ikra bismi rabbi, lexon emër të Zotit tënd. Obligimi parë, imperativi parë, urdhri parë, kuranor, lexo, mëso, studio, por edhe Allahu mos e harro. Se në ish sistemet, në shumë gjuhë ndëgjojshin, nga disa intelektual, po të larguar nga feja, me të madhe thëni, ekra, mos u merr me feje, ekra, lexo, por e kishin harru fjalën bismi rabbi, në emër të Zotit tënd. Pra ne nuk duhet të harrojmë as ikra, as bismi rabbi. Lexo në emër të Zotit tënd. Në sajet të këtij ajeti, muslimanët të parët janë që kanë ngritur institucionet shkencore, universitetet e tyre dhe të huajt, evropianët e kështu me radhë, i kanë dërguar fëmijët e tyre të mësojnë në universitetet e muslimanëve në Andalezi e kështu me radhë. Pra, me këtë jep me kuptua se Islami në nëzit
në shfrytëzimin e kohës, në shfrytëzimin e mirësive, në shfrytëzimin e rinisë e kështu me radhë. Nëse i kthehemi historisë, vëllezër të dashur dhe shumë të nderuar dhe të respektuar, duhet të kthehemi pak të shohim kush janë ato pionerë, ata prishtarët e parë që e kanë ndihmuar këtë din në krye me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka patur 40 vjet. E tani Ebu Bekri më i ri se pejgamberi, Omeri ashtu, Uthmani ashtu, Aliu shumë i ri, e shumë të tjerë të ri e kanë ndihmuar Islamin, andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nusirtu bish-shabab. Jam ndihmuar me të ri. Ata që se duan armiqtë e Islamit, gjithmonë potencial e kanë për ta sulmu Islamin, ta akuzojnë. Dhe akuzat e tyre, si pas tyre kanë qenë, se Islami ja ka marrë të drejtën femrës, që s'është hiç e vërtet, dhe Islami nuk kujdeset për rinin. Andaj ata gjithë potencialin e kanë harxhu për të akuzu Islamin se Islami nuk e ka vlerësu gjinin femrore. Islami, vëllezër të dashur, Kurani, një sure të posaçme në Kur'an e ka quajtur suretun Nisa, kaptira e grave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon për të gjitha gjinin femrore që janë rreth nesh, që kanë të bëjnë me ne, që ne duhet të kemi raportin. Kush është numër 1? Nona. A është nona grua? Po. E çka thot për nonën? Xhenetin e keni tek këmbët e nonës. E bashortja, khairukum li ehlihi, wa ana khairukum li ehli. Më i miri i juaj, apo më i miri në mesin e juaj është ai që është më i miri për bashkëshorten e vet. Ai që është më i mirë dhe që sillet më mirë me bashkëshorten, ai është më i mirë. Por ne kemi ankesa dhe ndëgjojmë se disa burra, disa bashkëshort kanë kohë për të ndetë në shoqëri, kanë kohë për të ndetë në kafene, kanë kohë e kështu me radhë, me të tjerët janë shumë të mirë, janë buzëqeshur, kurse në shtëpi sikur të jetë policë. Ke edhe kështu raste. Por mos harro se Islami çka thot. Pastaj kush është femra, është e bija, është e gocja. E çka thot për ta? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në xhamin e tij, kush i ka 3 vajza, i ka eduku, me nder, i ka shkollu dhe i ka marrë e ka fituar xhenetin. Ato prim. Po ngrit një grua, tha, oj dërguar, po nëse i ka vetëm 2, sikur rasti im, dhe si puna ime që ka vetëm 2, tha edhe ato që kanë 2. Po ngrit e treta, oj dërguar, po që se ka vetëm 1, tha edhe ata e kanë fituar xhenetin. Pra kush që ka femra në Islam, kjo është në shkurt e këput që nuk është shite natyre, ata bisedat e tyre pa akuzat e tyre. E sidomos, kur jemi të rinia vëllezër të dashur, duhet ta shfrytëzojmë maksimum. Për cilën një rast, një ndodhi historike, Muaviu radiallahu anhu, udhëheqësi musliman, sahabi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai duke qenë khalife, i kishte 2 gjem, por ato 2 gjem i kishte nga 2 gra. Një grua i kishte qytetare, një i kishte fshatare. Por Muaviu më afër e mbante gjithmonë atë të birin e asaj fshatares. Ajo bashortja qytetare u xhelozu dhe i thot Muaviu, si mundet ti i jep përparësi birit të asaj fshatares, kurse të birin ti e anashkalon. Ai nuk ja von një veshin një herë dhe një herë tha, tamam. I thiri 2 birit e vet, edhe thiri atë qytetaren, edhe tha ti ndëgjo se unë dhe të bëj një bisedë me bitë e mi. Edhe ju drejtu birit asaj, fshatares, qytetares, që ajo mendon dhe se po e le pas dore. Tha biri, çka kërkon ti prej meje? A i kishte pasuri, kishte mundësi të gjitha. Vesh ti kërkon, thuj çka do? Tha baba e du një kal, shale, kalin, shalës atëherë ka qenë
sigur makinat më të modernizuara sot. Tha tjetër, tha e du një vill, në malë atje në Gjesht, një vill, që kur të shkojnë në gjueti, ta kem villën atje, e du një armatim të mirë për gjuajtje, dhe të më gjesh një kocet të mirë dhe të më bësh një dapsën të madhe. Po tjetër o birin, tha që këto si të mi plotësojsh është okej, tamam është. Shikoni çfarë kërkesa. Atëherë tha mirë, u kri. Ju drejtu birit të asaj fshatarës. Tha po ti, tha çfarë kërkon prej meje? Tha unë nuk kërkoj po. As panshar, as vill, as armatim për gjeti, as dapsën të madhe, unë dua të më mbash afër, të më mësojsh mua, të më përgatitish mua, që pas teje unë të të zavendsoj. Unë të jem udhëheqës. I tha, e morë vesh, çfarë dëshira kishte i birit, i llastuarit, a çfarë dëshira ka ki i biri fshatarës. Ai ishte avanturist. E kjo është serios. Andaj, rinia duhet të ketë qëllim, duhet të ketë vizion, duhet të ketë synim, ku duhet të arrim. A duhet të arrim edhe ne, si kur të tjerët në teknologji, në arsim, në shkencë, në studive, apo duhet si kur i asaj qytetarës. Subhanallah. Andaj, Allahu dhul Gjelal, lezër të dashur, po na sugjeroj, po na mëson, dhe na tregon një rast, shkurtimisht, na tregon një rast që të gjithë xhallarët e kanë treguar, dhe ju e keni lexuar, e keni dëgjuar. Të rinjtë e Ashabul Kahfi kanë mbetur të regjistruar në Kur'an, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Ata ishin disa të ri që e besuan Allahun sinqerisht, u larguan nga bestitëni të asaj kohe, nga besimet e kota, dhe u larguan dhe dihet, u strehuan në një shpellë, dhe Allahu dhul Gjelal ju dha jetë të gjatë atyre, sa që ata që kishin frikën e riskut, e frikën e pushtetit, e kështu me radhë, diqën dhe shkuan dhe u harruan. Kurse këta që besuan dhe me të keqen nuk u solidarizuan, këto i ruajti Allahu dhul Gjelal dhe i ngriti pas 300 viteve. Dhe mbetën të përmendur në Kur'an, mbetën të regjistruar në Kur'an, dhe Allahu dhul Gjelal këtë sure për hir të këtyre djelmoshave e quajti e emërtoi Suretul Kahfi, sureja e shpeltë, e cila preferohet të lexohet ditave xumaja dhe ka shpjegime të bukura, prandaj ata mbetën. Mirë po, tu ka dhe një urtësi shumë interesante. Cila është ajo? Se me ata përmendet edhe qeni i tyre. E pse qeni përmendet? Se qeni u shoqërua me grupën e udhëzuar dhe mbeti edhe një histori përmendet. Subhanallah, me këtë shoqërohesh, thojnë të ne, ashtu do bëhesh. Edhe qeni si qeni, se u shoqëru me ata të udhëzuar, mbeti në Kur'an i regjistruar. Dhe se të dashur, ne pra, Allahu dhul Gjelal, pas gjithë këtyre të mirave, që do i shfrytëzojmë, do si shfrytëzojmë, do i shohim, do i kemi imagjinuar ndonjëherë, as që na ka marrë mendje se mund të ndodhi, kjo çka ka ndodhur, por gjithë e mira ndodh me vullnetin, me dëshirën e Allahut dhul Gjelal. Ne duhet ta falenderojmë Allahun dhul Gjelal për këto mirësi, për këto begati, e sidomos finale e këtyre, kurora e të gjitha të mirave që Allahu dhul Gjelal neve na ka dhuru, është ajo që në Islam na ka udhëzuar. Merita më e madhe. Wallah. A thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur të vendoset dëshmia, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, sikur të vendoset në njënën anë të peshores, kemi një peshore, dëshmia la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah të vendoset në njënën anë, gjithë bota, me të gjitha çka posedon, me të gjitha çka ka, të vendoset në krahun, në anën tjetër, shahadeti e randon. Si me randon shahadeti? Po e randon në vllajdashur se ai një njeri si ku ta ketë kretë botën,
një ditë do të kaloj nga kjo botë dhe do të shkon në humner. Subhanallah. Kurse ai që posedon imanin, shahadetin, namazin, respektin, agjerimin, e të gjitha të mirat që i përmend, që na i sugjeron Islami, ai do të jetë njeriu më i pasur. Nga se pasuria nuk sjell lumturi. Ne nuk pretendojmë, Islami nuk pretendon që na të jemi të varfër. Asnjëherë. Por nuk e pëlqen që të jemi lakmues të materialit, asaj që është materiale, e ta lëm pas shpine ato që është shpirtërore, morale. Ajo shumë e vlefshme. Para disa viteve, një milioner, një miliarder, bëni vetvrasje. Pse ra berza, nuk e humbi pasuri, por ra berza, edhe ati nuk i shkoj për shtati, për qefi, edhe i bëni vetvrasje. Tash po shkruan, njëri që e llogaritet më i pasuri në botë, nuk është i lumtur. Thot pasuria nuk sjell lumturi. Po normal. Pasuria nuk të bën të lumtur. Nëse nuk është ajo pasuri e fituar në halal dhe nuk harxhohet atje ku duhet, atëherë ajo pasuri është hidrim i Allahut Dhul Xhelal, sprov nga Allahu Dhul Xhelal që dikon të sprovon me pasuri, dikon të sprovon me varfëri, por muslimani asnjëherë nuk është në humbje. Pra elhamdulillah që Allahu Dhul Xhelal me këtë din na ka privilegjuar. Bukurie e madhe, o vëllezër të dashur. Kush pos umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e ka këtë bukuri në çdo javë të bohen në shtëpitë e Allahut siç jemi ne tash, e siç janë miliona xhamia e xhamate në këtë moment në shtëpitë e Allahut së bashku. Po kjo është kënaqësia. Po kjo është lumturia që muslimanët të takohen mes vete, të shihen e kështu me radhë, të vizitohen, të qajnë hallin e njëri tjetrit, e sidomos të qajnë hallin e dinit të Allahut Dhul Xhelal. Dhe ta pyesëm njëri tjetrin. Na e kemi zakon, e pyesëm, si je vëlla, a je mirë, a je shëndosh, po familjen edhe pak shtohet. Po me dinin e Allahut si ke punë. Po vllajdosh. Me namazin si ke punë. Ja, hoq, ajo është punë private. Ja, mos preka dje. Namazi është ja. Jo vllajdosh. El-emru bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkar, të urdhërohet në punë të mira dhe të ndalet nga e keqja është obligim. Edhe si meshkujt, gjithashtu edhe femrat, sikur ta bëjmë zakon. Si e vllajdashur, ai e mirë, me namazin si ke punë. A vallë mos ka ik sabahu sot. Vallë mos ka ik dedikohen namazit sot. Vallë do shta vete ke fal namazin po fëmijët si ke ngrit. Subhanallah, këtë duhet ta kemi në fjalorin tonë, andaj një fjale urthë. Ata që nuk urdhërojnë në punë të mira dhe nuk ndalojnë nga e keqja, do të vinë njerëz që do t'i ndalojnë nga e mira e do t'i urdhërojnë në të keqja. Njëna dëmohet, o ne do urdhërojnë në të mirë dhe do të ndalojnë nga e keqja, o do të vi dikush do të na ndalojnë neve të mirët dhe do të na imponojnë të keqja. Zoti na. Andaj, vëllezër të dashur, nuk jam i privilegjuar unë me dalë para juve me fol, po i ka radha, me nder miftiu dhe imami dhe të gjithë juve, këto gjëra që ne i përmendim, ju i keni dëgjuar me shumë herë, por turqit e kanë një fjalë e tekraru hasanun, walau kana seksenun, e përzime me arabisht edhe shqip, dhe arabisht edhe turqisht, e mira është e dobishme edhe nëse përmendet shpejt. Patjetër ne të përmendim njëri tjetrit mirësinë të cilën na ka dhuru Allahu Dhul Xhelal dhe na ka mundësu, por neve ka qenë ëndër që ne të vim nga jashtë Shqipëria, jashtë kufive, se ne jemi të gjithë Shqipëri. Unë kur vinë vëllezërit nga Prishtina, nga Tirana, nga thuj Elbasani, kur vinë atje, mos thoni nga Shqipëria, po thoni nga Elbasani, se edhe ne jemi Shqipëri. Dhe ju, kur të vinë, thoni nga Shkupi, jo nga Maqedonia, se edhe ne jemi Shqipëri. Elhamdulillah që jenë hapur kufin, e inshallah hiqen edhe që ato që kanë bet simbolikisht, politikisht, por mund të na vendosin kufin politik, po s'mund të na vendosin kufin në zemrat tonë.
s'mund të na vendosin kufi në shpirtat tonë, edhe nëse në ndajnë me ndarje politike, na të gjithë jemi së bashku. Unë kam taku në Kairo një hoxh të madh nga Kavaja, Sheh Hamdi Gjaf Kavaja, ai na thoshte neve atëherë si student, kur Shqipëria ishte mbyllur hermetikisht, na thoshte, mësoni gjuhën mirë, se kur të takoni me shqiptarët e Shqipërisë, kur të shkoni ju dhe të vinë ata, ju nuk do të kuptoni mes vete. Ne thoshim, subhanallah, çfarë ki njeri, a tho ëndra shef? Jo, nuk i shkon ëndër, i shkon realitet, edhe sot unë gjindem në mesin e juaj, në saje të nderit ju kam bo, miftiu e imamje të gjithë tjerët, dhe ju falenderoj shumë për dëgjimin dhe respektin. Nëse e kemi zgatur, në bëni halal, lusim Allahu të gjelar, gjumon të gjithë besimtarëve të pranon edhe neve rëplanë. Ela ina ahsan el kelami wa begar nidham, كلام الله الملك القادر العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.